Gol, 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 u çar goli, u çar goli, bravo, bravo. E para kësaj pjese të dytë, Rami Valde Birsa. Pas ka bë mirë anima. E, pse nuk e pe golin ti? Jo se pash më Se pe, ha, ha çar goli ishte. Do ta shikosh. Po çfarë të shohësh live mor burr? Ul, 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 ul. Merë, merë. Shty pauzë. Shko mbrapsh. Shty play. U që i pas ka bë mor. U qa goli. A ky çar goli? 16 metra. Si ka mundësi mu që u të E, ka mundësi, kjo s'është fare. Shty vodën. Shko popcorn. Muzik, filma, dokumentar, 7000 orë falas, derisa të mbaroj abonimi. Qa thun? Si qa them? Po kjo të liga pa punë mor burr. Ti e shef qa punë po bëjmë. O, no, ti gjike më? Ku jemi? Ej, po si le të Angelina Jolie është dere mor burr, ha? Si? A, jo. Po posha do t'i blesh vetë. A, Jolie, Jolie.